Liga Komunale Tetovës në futbol sezoni 2025-2026, ku garojnë 12 klube, deri më tani ka zhvilluar 18 gjiro, ndërsa në pozitën e parë është klubi futbollit Cetinska, që është themeluar në vitin 2024 me pretendime që të kualifikohet në një rang më të lartë. Kjo skuadër e re në 18 gjiro të zhvilluara mban pozitën e parë, që është një sukses i skuadrës që drejtohet nga trajneri Fatmir Mehmeti, i cili me krenari thot se gjitha këto rezultate deri më sot janë arritur me djemt nga lagja e Cetinska e Tetovës. Vitin e dytë garus jemi në renditje në vendin e parë, si dhe pretendimet i kemi që të jemi në ligën e tretë komunale, në ligën e tretë në vitin e ardhshëm. Sukseset janë kryesisht lagjes, pasi kryesisht Cetinska njihet me lojtar adekuat të lagjes së Cetinska, po. Momentalisht, si thash, jemi në vendin e parë, shpresat kemi që të garojmë në ligë më lart, ka ngel edhe 4 loja deri në fund të kampionatit. Për tyre një lojë kemi të lirë, shkaku i një ekipës Rufeja është larguar nga është tërhequr. Përkundër kushteve jo dhe aq të mira, për stërvitje dhe zhvillimin e ndeshjeve dëshira për të arritur objektivin është e madhe. Kushtet janë zakonisht jo ashtu si duhet, pasi servitit i kemi të qendra sportive, kur e dim se qendra sportive është e ngarkuar momentalisht me krejt grup moshat e klubeve të ndryshme, si dhe klubet private, më përmendje edhe ekipet tjera cilët garojnë me ligat pak më lartë, është vështirësi, por ja arrim dyqysh. Me treninget të cilit i mbajmë në mbrëmje, atëherë janë të lira pak terminet. Pas 18 gjirove të zhvilluara, tabelën në ligën komunale kryeson KF Cetinska me 48 pikë, e ndjekur nga Shari me 41 pikë dhe një ndeshje më pak. Rezultatet të javës së 18: Dardania Cetinska 1-7, Besa Liria 0-1, Te Arsa Shari 0-5, Jehona Hajduku 6-1 dhe Pallatica Piroku 2-1. Në javën e 19 takohen Pallatica Rufeja, Piroku Jehona, Hajduku Te Arca, Shari Besa, Liria Dardania dhe Cetinska Vëllazërimi.